Muzeu i Fotografisë Marubi dhe ai italian Fondazione Alinari per la Fotografia çelën ekspozitën me imazhe të rralla fotografike. Felice Beato dhe Adolfo Farsari, dy italianë në lindjen e largët. Ajo shënon bashkëpunimin e parë mes dy institucioneve dhe shfaq punët e dy autorëve të rëndësishëm për historinë e fotografisë italiane dhe botërore. Ishin ndër të parë që fotografuan lindjen e largët, Japoninë në veçanti. Questa davvero felice. Ekspozita është vetëm hapi i parë një marrëveshje dhe disa bashkëpunime që do të vijohen në vazhdimsi, nga një dialog që tashmë është ndërtuar mes dy institucioneve, që shërbejnë si urlilëse në marrëdhëniet shumë të qëndrueshme mes dy vendeve tona, ku kultura ka vendin e saj shumë të rëndësishëm. Muzeu Marubi është një institucion shumë i rëndësishëm, përfaqëson identitetin e këtij qyteti. Gjithashtu, është tërheqës edhe për vizitorët që vizitojnë Shkodrën. Do të them që falenderoj për djalin tuaj nga Shkodra dhe që do të jetë një pikë referimi për gjithë drejtuesit e rinj. Që ne do të mundohemi me shumë kujdes zgjedhjen për institucionet e reja në Shqipëri, që të marrim shembull nga Marubi Shkodër dhe nga përpjekja e një djali i cili i vetëm në një herë ka dalë prej vitesh të sfidoj dhe kushtet më vështira. Drejtuesi i Muzeut Marubi Lucian Bedeni pasi bëri një prezantim të kalendarit vjetor të ekspozitave, theksoi se shumë shpejt Marubi pritet të bëjë pjesë në rrjetin e fotografisë së mesdheut. Ekspozita dy italianë në lindjen e largët do qëndrojë e hapur deri në datën 7 korrik.